Shikues të nderuar, përshëndetje. Kam kënaqësi që mesafiri imi dhe juji është një personalitet i njohur në mbar skenën shqiptare edhe për tej. Unë gjatë karrierës sime kam pasur njerëz nga të ndryshëm, nga letërsia, politika, të moshave të ndryshme, por kësaj radhe kam një njeri të veçantë, akademik Mark Krasniqin. Mirë se erdhe, profesor. Mirë se u gjeta. Ju faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ju që i keni ardhë, edhe kam kënaqësi, sigurisht edhe shikuesit tan që komunikojnë me ju. Me këtë rast, shfrytëzoj rastin të përshëndes gjithë shikuesit tuaj dhe t'ju uroj një rrugëtim ose një momentet çështë të gëzimit ose të mirë njohjes që po kalojmë sonte këtu në televizionin të UTA. Profesor Marko, si e shihni realitetin e sotëm shqiptar në Ballkan, po dhe në diaspor, edhe a ka ndonjë personalitet që mund t'i të boj shqiptare s'paku për të pirë një kafe? Kjo pyetje është kërkon një analizë pak më të gjatë, por këtu përshtypja ime është se shqiptarët janë në vëllime politike, shoqërore, ekonomike, duke kërkuar vetë vetën e duke kërkuar drejtat e veta, aty ku në kujkan në ne. Pra ne, mendoj se këtu ka punë, kanë punë shumë ekspert për të dhënë një përgjigje të saktë në këtë pyetje. Por, tash jetojmë në një kushte shumë më të mira se sa që kemi jetuar para disa decenjeve, kështu që kemi një numër shumë të madh intelektualesh, tash madje edhe në Malzi, lenimo në Kosovë, në vende tjera, kështu që intelektuali duhet jetë i angazhum me gjithë potencial në ti intelektual që të kontriboj, që zgjidhen problemet e shumëta që na rënojnë në aktivitetet tona dhe në kohën sot cilë për përjetojme. Me thonë drejt, kemi një shumë parti, edhe se cila parti ka njërë të vetë sigurisht politikan që kanë edhe aspiratat që të vinë pushtet edhe të përfitojnë diska personalisht. U mendoj që këta njërës duhet të nërëshojnë u dhe në rukëtimin e vetë politikë. Duhet punojnë para gjithas për shtetë, duhet punojnë për shoqëni, për popull, për mirëqenjen e gjithëve. Pastaj, pushteti vjen vetë ju të kuptohet, po me shumë lehtësi, në që se njerëzit të regohen gjatë dhe primtarizve se kanë meritua një pozit edhe në pushtet, sfar do qoftë. Me thonë drejtë, për këtë pyetje, pjesa kësaj pyetje, se që kisha bon une, që kisha bërë une, sikur të kisha mundësi me dhe gjistin njonit që ta udhëheq politikën gjithë shqiptare, për thëmë para gjithasht që cila është e njoftun e cila duhet jetë. Para gjithasht në duhet neve mos të jemi shumë vetijak, mos të kemi lakmi vetëm fronin ose kërriken e pushtetarit, por të miren e përgjithme të bashkësis ku jetojmë edhe të bashkësis komptaren përgjithsi. Unë për vete s'kisha mujtë sot me dalu një njeri i cili në bashkon, do më thonë, spritnisht në bashkon njerë, para gjithash, njërë kulturore, njërë ekonomike, edhe njëra tjera, që të thëmë unë e kënë njeri është të tilë i cili mund të zhjetë gjitha këto probleme. Kisha me thonë që bënjë një këtë pytje tjetër kujt i cili rrahë gjokë se thotë unë jo maj njeri. Ka dhe tilë. Profesor Marko, ju edhe pak i afrohni 100 vjetorit e lindjes. Gjatë këti harko kohor, populli shqiptar ka përjetuar shumë sfida. Cilat faza do t'i kujtoni ju edhe mendoni se meritojnë të përmendet për tregimin ose për avancimin e çështjes shqiptare ose të ngjesjes së shqiptarëve?
Po, është vërtetë gjatë jetës e cila mund të jetë edhe shumë e gjatë, siç është kjo rasti im. Njeriu përjeton shumë gjëra dhe më disa I harron. Unë kom përjetuar edhe regjimin e Karađorđevićve në Jugoslavinë, e kralit, si thomi ne. Pastaj kom përjetuar edhe luftën e dytë botërore, kur trojet shqiptare për jashtë kufirit Shqipëris janë bashkuar pjesa më e madhe me Shqiprin, po kjo ka qenë luft, kuptohet. Edhe pastaj kom përjetuar komunizmin që se kemi përjetuar gjithë bashkut, ne këtu në Jugoslavi edhe në Malëzirë, por edhe në Shqipëri, ka qenë diktatura e komunizmit. Me gjithë, me thonë drejten, aty kemi marë frymë pak më lirisht. Jo pak më lirisht, por shumë më lirisht se une për para, për shumë duhet të thëmë, se nuk kom pas mundësis të bëj asni vjetë shkollë në gjuhën Shqipe. Sepse në kone Karađorđevićve, në kone kralit, për thonë Jugoslavinë e kralit, ka qenë repsishtë në lumë një liber, lelimo një shkollë Shqipe, ose një gazetë, ose një gjëta. Këtu që vetëm shkollë, edhe ka qenë e parapame me një ligjë të heshtë unë, jo publik, që shqiptarë, për kone Jugoslavisë kralit, mund të kenë vetëm shkollën filore në gjuhën serbo-kroate, edhe asë një shkollë më të lartë se ato. Kanë qenë rastet ralla, se s'ka qenë ai imi, që kanë përfitu disa, që mund të shkojmë edhe të studiojmë, edhe gjatë luftës dytë botërore në Itali. Unë për shembull kom studiu 2 vjetë në Padovë, letërsinë, me ndihmën e burësën e Ministrisë së Arsimit, në realitet me ndihmën edhe me vendosin e një intelektualit madhë shqiptar, Ernest Korisi. A i ka qenë Ministrisë së Arsimit dhe ne ka mundësua që gjithë shqiptarët e trevave etnike shqiptare, që të kanë kryu maturën me 21-shin, dvinë në Tiranë edhe japim burësën edhe shkojnë studionë ata që ka dojnë vetë. Unë e kom qenë janë në ta. Keni qenë njeri në ndërthëmëlusit e universitetit, të akademisë, të institutit të lëbërërgjik, si shihni sot këto institucione, kanë atë entuziasmin edhe angazhimin fillestar, apo sot kresisht kanë ndryshua kodi i tyne? Po, por vetëm edhe pak të plëcoj këtë pytin e parë, se unë e kom përjetua në njërë tragjike vendimet e konferences ambasadorve në Londër me 1913, kur është cungue Kosova etnike, Kosova jo po Shqipëria etnike, edhe është krijuar një shtet i vogël shqiptar me perspektivë ekonomike jo të mirë edhe me telashe shumë të mëdha nga fqinit cilë të rrethojnë Shqipërinë. Kjo ka qenë një barë e ramë psikike gjatë gjithë jetësime, edhe unë të pak të në teori edhe në këto mundësit si jep shkenca, sa këmojt kom kontribua si të sjarohet kjo punë, se kjo është bon një padrëtësi e madhe historike në i populli shqiptarë, cilë nuk ju ka bon asë një populli në Evropë. Kështu që Shqipëria politike sot me i ka 28.000 km katorë, kurse për jashtë me vendimin e konferences Londres, se thash, me 1913, kurse jashtë kufive të Shqipëris, sot me janë 40.000 dhe treva shqiptare, e cila, dikush i thot, Velika Albania, është ajo teoria Velika Albania, nuk është teoria Velika Albania, ose Shqipëria madhe, Shqipëria do tjetë e voglë, edhe etnike, edhe politike. Por është një e drejtë e jona, si që kanë gjithë fqinët tanë, si tjetojmë edhe në të bashkuëm njërë një shtetë përbashkët. Por unë mënoj që vetëm njërë pasore, demokratike edhe diplomatike mund të arrihet kjo. Me kuptohet me përkrahin e Evropës edhe Amerikës edhe kush do të jetë i orientumë në mënyrë demokratike të animoj një shtetë, një popull i cili është populli mëj vjetër në këtë pjesë të Evropës, si që dinë edhe shkenca botërore.
Në këtë kontekst, nështë nuk e di a keni përgjigje, para tri nedve ndodhi të quë një incident në Beograd, ku u paraqit një hartë me Shqipërinë e Madhe etnike edhe ka shkaktuar reagime të shumta në opinionin, jo vetëm sërb, jo vetëm malezijës, por edhe në atë botëror. Si e shihni ju vëlvitjen e një flamuri që nuk dihet autori, nuk dihet kush e ka ngrit, gjithë në reagime? Provokime tila ka pas gjatë gjithë historisë, edhe matrana bile. Për shembull, një akademik, Vasa Çubrilovic, akademik ka qenë, unë e kom njoftë personalisht, për vonë. Ai në referatin e tij drejtuar qeverisë kralit, me 1939, shkruan tekstualisht, thotë, shteti duhet të organizoj njerëzit e besueshëm, të cilët natën do të djegin shtëpia shqiptare, do të vrasin shqiptar nëpër katunën, nëpër qytetin, rrace bëshme, e ditës të përvojnë një komision për zgjoja të bëjnë jetime, kush e bëni këtë punë. Do më thonë, njerëz tjil, ekstremist, ka gjithmonë, jo vetëm Serbi, po në Serbi janë me shumisë mirisht, dhe kjo rast, unë duke se e dëmëton poplin e politikën sërbe, e cila bot paracite si demokratike, këndaj, kurse në realitet aty mërëton vetëm shovinizmi edhe një urejtje shtazëra këndaj poplin shqiptar. Ajo është për të gjiku edhe do më thonë kompromitohet vetë popli sërbë me këtë sjellë, me këto sjellë të huliganëve dhe të Beogradit. Profesor, jo e njihni mirë hartën gjeografike shqiptare dhe kemi një dukuri tjetër, shpopullimin e trojeve rurale në veçanti të shqiptarve. Pse ndodh kjo praktisje, do thosha, masive e shqiptarve nga vitet e tyre autoktone dhe kërkojnë jetë në perëndim? Me të drejtën, kjo praktisje është ma potencume dhe ma e madhe në trojët që janë që në tregojnë si pakisë komptare. Do më thonë që jetojnë shqiptarët ku jetojnë në shtetet për rreth Shqipërisë. Aty varet shumë nga politika, aty në shteteve ku nuk respektohet e drejta njerëzore, humane edhe kombëtare, në fushën ekonomike para gjithash, në fushën e punësimit, në fushën e nëjmave për përparim të njerëzit, aty ku nuk e njën vetën sigurt edhe ku nuk e njën vetën si janë sigurt edhe ekonomikisht. Prandaj, ekonomia edhe politika janë dy faktorë kryesorë që nikun në boshatimin e trojve etnike shqiptare. Një kohë gjatë keni punuar në Akademinë e Shkencave në Beograd, keni pasur provokime me që qëndrimet tuaja lidhur me kishat ortodokse në Kosovë, sidomos Katolike Republike. Po, unë kom punuar 12 vjetë në Akademinë Serbe Shkencave, si asistent në fillimi, pastaj kur kom doktoruar atë si këshiltar shkencor, por kom pas probleme të mëdha me të drejtë. Se unë atë isha i ri, kuptohet, edhe nuk e kom kuptuar se si fitohu në konkurs për asistent të akademisë, pilis kom dash të paracitën fare për kolegët e mi serbë si ishin në fakultet, gu paracitën dhe paracitën adhune. Aty kanë minu, mas ne e kom vrejtë, jo po haptës, mi kanë thonë, se ata kanë minu, mu me kanë minu, me përdorin mua si një vegël të ty të politike sërbëmadhe në Kosovë. Kështu që më kanë imponua të mëshoj, do më thonë, temën e doktoranturës për cilën u pajtuan vetë akademikt në fillim, për mas disa mujve, thanë se kjo temë të rëndë dhe kjo të tajapim në një temë tjetër, shumë më e lehtë dhe me cilën ti kemi doktoruar shumë shpejtë, me përparuar në shkencë, se gjithat mirat do t'i kesh, edhe do t'nimojmë ne, do më thonë akademikt vetë, ka u tash
unë nëva që më duen me dëtër të mirën. E thash, po cilë, cilë do të jetë ajo tim? E thash, ai profesori që ishte, ta do të vështemin mimikria kombëtare në Kosovë gjatë shekujve. Do më thonë mimikria. Mëshefja e përkasis kombëtare, ose fetare, ajo është mimikria. Do më thonë, atërë, une i thash, e disa që është mimikria, e disa që është atërë, por u bonë asë nuk po kuptoj. Edhe e pyta, po, që ka do më thonë kjo? Sa po ti e dinë, thash, se në Kosovë, gjatë sundimit turk, gjatë sundimit turk ka pas aty në Kosovë, serbe dhe shqiptare, kërëndej dhe shqiptarët ka qenë në shumë vende dhe shumicë, edhe kanë bërë presion, serbet edhe janë shqiptarizue. Unë e kom pas djallë në këti profesor, e kom pas kolegë në fakultet. Atërë unë e posh, se që ka donë atë. I tha, zoti profesor, këtë tem e pja një djallë të ujë, unë e nuk jom dhe që të shqitë në pazarin politikë të ujë. Edhe u qova, i rash dhere, më thonë drejtë, pak më të e përse sa duhet, edhe këtë. Do më thonë edhe presionit të ka pas, për ato e në shumë ta. Në vitet të vlimeve të pakrajsisë e shqiptarëve, si të mas të studentëve në Kosovë, në 78-ën edhe 71-ën, keni qenë i vetmi njeri, i vetmi profesor, i vetmi nga Kosova, nga Prishtina, me të cilët kanë pranua studentët me komunikua me ta. Mendoni se e kini e të besim edhe sot e kësaj dite? Të studentët edhe të populli e kom e të besim pa kontestushem. Bile, une speshër edhe në Prishtinë, kur kom të shkoj, rrallë herë shkoj rrugës kryesore vetëm, se se nali njerëzit me më thotë të ashtërgoj dore në klenë, e për dore në atë ashtërgoj, por për ka të veni një realitet. Nërsa studentët mu gjithmonë më kanë nërruat është edhe më tepër se sa duhet e se sa meritoj, por une jo mirë njohë se dhune në ajtyne se e kanë e shmojnë punën time dhe sa personalitet une nuk kja për shumë rëndësi. Masi që jeni këthyje në Kosovë, përfundimisht, në Prishtinë, keni qenë në shënjestër të policisë pa mëdyshje. Jeni burgosër, ndo njëherë, apo kanë sekuestrua mjetet e ndryshme materiale, në të financiare? Në të përë komë qenë shumë në policisë, është të vërtit, si në Beograd, si në Kosovë. Bile, në Kosovë, kërë kënë ofru, që të është e gjatë dhe kishë, të hapë fakultetë ekonomikë, juridikë, kishë nevoj për njerëzat, dhe më thonë, Kosovë, dhe erdhën në Beograd dhe më bëjnë që të shkoj sa më parë në Kosovë, po në thërshë, unë për të vinë Kosovë, sepse ju janë ngarkoni politikën gjithë kujtë. Unë jam njerë i shkencës dhe i detërsisë, dhe politika nuk më interesonë. Më interesonë drejta kompare, po cila nuk është politikë, po është detyrë e zdo njerë i të shem që të kontribuaj për të mirën e popullit vetë. Shqiptarët mburën me traditën e tyre, tolerancën, mikpritjen dhe besën. Mendoni se kjo ndinë, jeton edhe sot e kësaj dite? Unë merë me studimin e traditës populore, e kulturës të jashtë, e klanë edhe, bile Akademia Shkendave dhe Kosovës i ka botuat tre librat mi, mu për këtë temë. Libri parë është mikpritja, i dyte është toleranta, fetare dhe nacionale, edhe e tretë është besa shqiptare, në traditën shqiptare. Këto, si me thonë, të karakteristika, këtë moral, se ka pas asë një popull në Evropë, në atë njërë që e ka pas shqiptare, në traditën për tëmë. Njërështë, qëtë këto, sot jenë përbe, edhe për vetëm përmenën, edhe përshamë mikpritja sot, edhe nuk ka nevoj për mikpritja, se nuk e zemë në rrugë kërpën nota, se është autobusi, janë përbëllimi dhe këtë nëndë, sot nevoj në thirë zëtë në shpijës, atë në misafirë, pa njoftë, kërë dhe me e hapë dherë, mëse të prunë e zoti, Shqipërë, e thotë zëvla, ta është nuk ka nevoj për atë tullë. Me gjithë se mikpritja vrehet të shqiptartë, në mikpritja, dhe më thonë, edhe toleranta, simbolizuhe të nana Tereze, si është një shqiptare, me gjak edhe me gjuh edhe me njenja. Por,
Ajo, sigurisht, ka vepruar në hapsin botërore, jo vetëm kombëtare, dhe është krenaria e popullit shqiptar. Këto kanë metë, po thëmë, vetëm për kujtes, edhe kanë metë në faqet libreve, këto vetit, si i përmendët ju pak. Ju jeni marrë edhe me letërsi, vëllimi poetik të zonë për fëmijë posta porositur, është kryevepër kohës së botimit të saj e cila smohet dhe sot tek sa dite mesazhe qiruan. A mos keni lënë ndonjë post të porositur të pabotuar? Lëm dëshirën që të jakom edhe ndonjë post porositur, por për postin e porositur mund të thëmë se shumë kushe kanë smuë kështu, kështu si si vetë për botuar edhe në Paris, në gjuhën franceze, e kanë përqyve atje dhe kanë përqyve dhe kanë thirë promovimin e librit në Paris. Njëherë bëja për të thonë para shumë e shumë vite, Ismail Kadares në Tiran. Ishim të duke për një kafe në ndajti edhe në të ditë pa dalë një botim. 13 botim e në bërë dheri tash. 13 herë është botuë posta për zidu. Edhe më rrëmë për cilë pak Kadaren edhe e dhash ka qëtë botim që pa dalë ditë. Mas disa dish, e takova prapë në Tiranë aty, e më tha ti më ke lënë atë natë pa gjumë. Unë nuk e kuptova, më thënë, e thash, të ishalla nuk bjenë me pulli me fjetë. Tha jo, tha, por rrashë e mora atë posër e porositur me shpetsu që pa mërëndë. Tha nuk mundë, së mujta me të shumë prej gjumë, deri sa i rrashë në fundë, me ta po gjumë. Tha bile, tha shajo vajza ime e vogë, e thënë, ma gjeni atë librin tim, atë e vërën. Profesor Marko, si e ndini vetën kër vizitoni Ulqinin? Unë kërë vizitoj Ulqinin, e kërë vizitoj Shkupin, e kërë vizitoj Tironin, e kërë vizitoj Janinin, edhe tjera viset tjera etnike shqiptare, unë e ndi vetën si në sepin time. Sigurisht që edhe ata të cilët të njohën dhe të prisin, o konsiderojnë si misafirin e veçan, misafirin më të mirë. Faleminderit për mirë pritje, edhe i uroj sukses, edhe të keni sa më shpesh në një rast që duhet jetë për kulturën dhe për gjithme, për të ditën tonë, që i mos t'i herojmë krejtë, por të pak të në t'i kujtojmë me mjetet informimit e me këto zonës që kemë përdore. Faleminderit. Në emën të televizionit të UTA, në emën të personal, ju falenderoj që ishit në safiri imi. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, kjo pra ishte beseda që zhvilluam me akademik Mark Krasniqin këtu në studion e televizionit të UTA.